pjesë vetëm deputetët e majorancës, në të cilën kanë miratuar, gjoja kanë miratuar në mënyrë ilegale, në mënyrë të njanshme dhe një plan hetimor, i cili në fakt nuk heton koncesionet, por pengon hetimin e koncesioneve. Është një plan i cili bie në ndesh me objektin e vendimit të seancës për ngritjen e komisionit hetimor për hetimin e dy koncesioneve në shëndetësi, dhe gjithashtu i cili propozon dhe instrumenta skandalosi ai i intervistave të mbyllura tet-a-tet, të cilat lën hapësira për blerjen, vazhdimin e përdorimit të parave të sterilizimit dhe të check-upit për të mbyllur gojën deputetëve të këtij komisioni hetimor. Sot i kemi dërguar një shkresë tjetër kryetares së kuvendit, zonjës Lindita Nikolla, me firmat e gjithë deputetëve të opozitës, ku i kemi vënë në dispozicion dy dokumenta me firmat e deputetëve të majorancës, do ja vëmë dhe juve në dispozicion. Është pa precedent kjo që ka ndodhur, sepse kanë bërë votim me shkrim, votim në protokoll, e kanë rrëmbyer, si thua, dhe drejtimin e komisionit hetimor, pavarësi se kjo bie ndesh me rregulloren dhe me ligjin për komisionet hetimore. Pra, në dy raste, ju do shifni që kanë rrëmbyer pra në mënyrë të njëanshme dhe drejtimin e këti komisioni, duke u munduar që të minojnë punën e këti komisioni. I kemi kërkuar kryetares së kuvendit që të marrë masat e menjëhershme, pra të ndërhyjë për ta kthyer në normalitet punën e këtij komisioni, duke filluar procedurat parlamentare për zëvendësimin e nënkryetarit dhe sekretarit, të cilët në bashkëpunim kanë shkelur ligjin për komisionet, kanë shkelur rregulloren dhe kanë rrëmbyer pra në mënyrë antikushtetuese, antiligjore dhe drejtimin e komisionit, të parlamentoj deputetët e tjerë që janë kthyer në shkelës të përsëritës të ligjit dhe të kushtetutës, duke penguar hetimin parlamentar, dhe gjithashtu i kemi kërkuar kryetarit të kuvendit që të nisë procedurat për shkarkimin e Plaren Drecës dhe Milva Ekonomit si dy persona në konflikt interesi, të cilët në mënyrë të qëllimshme po pengojnë punën e këtij komisioni. Unë do doja t'ja kaloja fjalën dhe kolegëve të mi, po zoti Vasili. Nuk do dua fare të përsëris ato që